Jarmë zjarri dhe një shumë prej 39.000 euro të dyshuara si të ardhura nga veprimtaria kriminale ose gëstruar nga forcat e ndërhyrjes së shpejtë gjatë një kontrolli në një banesë në Vlorë. Policia lokale shëroi se banesa në lagjin Pavarësia të qytetit është në pronësi të shtetasit të Rodrigo Shemsho. Policia thotë se ka shpallur në kërkim 33 vjeçarin i cili konsiderohet si pjesëtar i një grupi kriminal me veprimtari në fushën e krimeve të rënda kundër personit. Ndaj të kërkuarit janë ngritur 3 akuza, jo armbajtjes pa leje, pastrimi parave dhe fshehje të ardhurave.